Një distancë fare vogël ndan shtëpinë e shpresë Agovorit me këtë deponim beturinash e krijuar nga mbetjet e grumbulluara në tregun e Gjelbërt në Prishtinë. Nga mbeturina të cilat u grumbulluan për 6 muaj me radh, Govori ka frikë se mund të shkaktohet ndonjë epidemi. Po mjetë edhe po flasim vetë, unë e bënojnë këtë shtëpinë këto që është shumë afër e kemi balkonen, edhe nuk mund të hapim as dritaret për ajrosje, sepse po shihet edhe vetë pse, dhe të po këto ka rrezik edhe prej një infekcionet shumë të madhë, për arsye se mbeturinat nuk janë zgjedhure, sigurisht ka dhe kafshë të ngordura, ka vezë, jo dhe vetë, edhe po e shihni që sa është ndërmimi i erënave do të këto. Por mbeturinat nuk janë problemi vetëm që erdhin nga tregu. Muaj më parë, kur tregu ishte kapluar nga zjarri, ishte përfshirë një pjesë konsiderueshme e shtëpisë së saj, për çfarë ende pret kompensim. Por shtëpinë tonë ka dëmtu disa dritare dhe roletnet prej nxehtësisë të madhe, po dikush ka qenë saktësisht, nuk e di, ka qenë prej komunës, a ka qenë, po i ka bërë vlerësimet, kanë thonë që do t'ju kompenzojmë, po deri me sot askush s'ka marrë asnjë hap. Ndërkaq, edhe tregtarët kërkojnë largimin e mbeturinave, pasi sipas tyre është kompetencë e nivelit lokal. Na ka qetësu shembull këtë pazarin këtë, kur kush po merr iniciativë shembull me largu këto, nuk po dihet komuna ç'a po thot. Sidoqoftë, Hamde Berisha detyrohet që çdo mbrëmje ta bëj vet pastrimin për rreth hapësirës ku ai ushtron veprimtarin ose në të kundërtën, sipas tij, s'ka interesim për blerje. Po komune, ishka di komune, sa e 100 vetë aty, këthot knena, këthot knena, këthot knena, asë njëmë nuk, hajtë sa sajtë, hajtë njëna, hajtë me pru kryetarin ose zavencin, u lesë po mojë me i marë dëmi qurën ka ty, në këngun, me thonë, së të nënë, ka njëzbe këto me pëme, me krejta, kështë hellim është. Në kohën kur kishte ndodhur zjarri, kryetari i Prishtinës përparim Rama kishte premtuar kompensim të dëmëve e kushte më të mira për tregtarët. Por edhe pas kaq shumë muajsh, gjendja e tregut mbeti e njëjtë. Për këto telashe, në dhe përreth tregut, komuna e Prishtinës nuk ju përgjigj ATV-s.